Vaso Papaj është një personazh në qytetin e Durrësit me një biografi të veçantë. Pinjolli një familje me emrin investitor është të vjetër në Durrës, pas një kalvari të vështirë jetësor si përsekutuar politik dhe një karriere të vlerësuar në sistemin pluralist. Tashmë ai ka nisur të hedhë në vargje dhe në prozë artistikisht për shtypjet dhe momentet të vështira të jetës, sapo ka botuar pjesën e fundit i trilogjisë të titulluar Dritë në Humbëtir, që është të vlerësuar si një dëshmi artistike e një epoke të përmysur tashmë të dramave dhe tragjedive njerëzore që bërorin nga ashtu quajtura luftë e klasave. Volumin e tretë të trilogjisë autori e ka titulluar Gongël, e cila përfaqëson një farnyje gordiane të sistemit komunist. Lidhur me këtë libër, për të cilin autori ka punuar intensivisht rreth 2 vite, Papaj thotë: "Përmlidhet si një trilogji, tre romanet, vazhdimi i tret parave që janë një dimër mes dimrash, shumë i rëndësishëm, duke qenë se paraqet një model personazhi, për mua shumë i rëndësishëm dhe për rinin, për brezin e sotshëm, një model personazhi që e mbështet jetën e tij në dritën, kërkon dritën qoftë edhe kur ndodhet në humbëtir, në errësirë të madhe, në dritën e dijes, në dritën e dashurisë, në ditën e shërbimit, në ditën e humanizmit, në ditën të shërbesh njerëzve. Dhe për mua kjo është shumë e rëndësishme, sepse këti brezi mendoj që duhet ta marri këtë model, e shof shumë pak, sepse kam mendimin që vendin, përmbledhë edhe njerëzit, popullin, e shpëton nga kjo udhkryq që ndodhemi, që s'po dim se si do të jetë nesërmja, e shpëton vetëm drita. Shpërfaqëson të fjala Gongël që ke të mërtuar volumin e tretë, po, në kërkim saj drita. Gongëra përfaqëson një nyje të fuqishme, të shtrënguar fort të një litari, jo të një fije të hollë, po të një litari, dhe përfaqëson një jetë që gjendet brenda kësaj nyjeje. Kjo është, ky është motivi. Tashti, çdo person që ndodhet brenda një nyje të tillë ka një mënyrë të dalë nga kjo nyje. Në gojdhanat e vjetra, në historinë e vjetër, është përdorur nga Aleksandri i Madh shpata. Me shpatë, pra me forcë, të presi gongulën dhe të dalë nga kjo. Unë nuk e gjej zgjidhjen të shpata, po unë e gjej zgjidhjen të dia, të dashuria, dhe kjo është pikërisht kjo. Por, të them drejtën, në qoftë se e mendoja në fillim që të dalish nga një gongull është dija, dituria, në ato vite që përshkruaj unë, edhe duke dal nga një gongull e vogël, përfundova një gongull të madhe, sepse gongullat i ngjanin aty në matrioshkave ruse, në prallave ruse, që janë të futura brenda njëra tjetrës. Dhe mendoj, nuk ka përfunduar ajo që dua të them. Ato miqët e mi më thonë që do të ndjekish përsëri, bësh një tjetër trilogji që të arrish në vitet demokracisë, sepse unë mendoj që vetëm demokracia e shduk gongële. Shkrimtari Vaso Papaj ka shkruar në vitet 69-70 të shekullit kaluar romani Një dimër mes dimrash, që mbeti për 20 vite i morosur për arsye të përndjekjes politike dhe që u botua dy herë, në vitin 1995 dhe 2006, më pas. Ka përkthyer nga italisha romanin Ylli i Mëngjesit të poetes italiane Ada Negri, të botuar në vitin 2008, po ashtu ka botuar disa vëllime me poezi të vlerësuara. Poeti Agim Bajrami ka cilësuar veprat e tija si shpreje të angthit eksistencialist të individit në diktaturë.